Kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i priti në takim senatorin italian Luciano D'Alfonso. Forcimi i bashkëpunimit mes dy vendeve dhe nxitja e investimeve italiane në Shqipëri ka qenë në qendër të diskutimit. Kryebashkiaku i Tiranës u shpreh optimist për avancimin e mëtejshëm të bashkëpunimit dhe të rritjes së numrit të investitorëve të huaj. Qeveritë ndrojnë, por njerëzit mbeten. Edhe raporti që ne kemi mes njerëzve është një raport i jashtëzakonshëm. Edhe mezi pres gjithashtu që investimet abruceze në Tiranë apo në Shqipëri, ato që janë biseduar dhe me kryeministrin dhe me bashkinë, mund të avancojnë. Besoj që sot sipërmarrësit nuk janë për tu anatemuar, si për marsit janë për tu përqafuar. Velia i shprehu besimin se kjo ure bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Italisë do të forcohet akoma më shumë në nivelin qendror. Falenderoj presidentin e Abrucës për gjithë bashkëpunimin që ne kishim gjatë kohës që ai ka qenë presidenti i Abrucës më para me Edi Ramën kur ai ka qenë kryetar bashkie i Peskarës, por tani që është në Senatin italian edhe bashkë me deputetët shpresoj që kjo ure bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Italisë do të forcohet akoma më shumë tani në nivelin qendror. Nga ana e tij, senatori Luciano D'Alfonso theksoi se në Tiranë ekziston një klimë më e mirë të bërit biznes dhe qyteti ka aftësi për të thithur investimet e huaja, të cilat gjejnë terren të favorshëm për të ushtruar veprimtarinë e tyre ekonomike.